Tre persona janë proceduar penalisht nga policia e Tiranës pasi akuzohen për mashtrim kompjuterik. Bëhet me dije se tre të mitur të moshave 16 dhe 17 vjeç krijonin llogari me të dhëna të falsifikuara të shtetasve të ndryshëm dhe me anë të postimeve në këto profile premtoheshin favore seksuale kundrejt pagesave të ndryshme. Administratorët e këtyre profileve kërkonin nga të interesuarit që pagesa të kryejnë në disa vendodhje të përcaktuara prej tyre. I merrnin parat pasi orientonin të interesuarit për vendet ku duhet të lihej pagesa dhe më pas largoheshin duke i bllokuar personat në llogaritë e tyre në rrjetet sociale ku komunikonin. Në njoftimin e policisë së Tiranës shkruhet: Tiranë, u finalizua nga sektori për hetimin e krimeve kibernetike të drejtorisë vendore të policisë Tiranë, operacioni policor i koduar takimi. Përvecuan shumë të ndryshme parash nëpërmjet mashtrimit kompjuterik, duke hapur llogari me të dhëna false në rrjetet sociale. U identifikuan dhe proceduan penalisht tre shtetas. Falpunës intensive të sektorit për hetimin e krimeve kibernetike të drejtorisë vendore të policisë Tiranë u zbardhën dhe u dokumentuan rreth 150 raste të kësaj skeme mashtrimi kompjuterik, prej të cilave këta shtetas kanë përvetësuar shumën rreth 30.000 euro. Specialistët e sektorit për hetimin e krimeve kibernetike në drejtorinë vendore të policisë Tiranë, në vim të punës për parandalimin e veprimtarive kriminale në fushën e krimeve kibernetike, gjatë monitorimeve të rrjeteve sociale dhe burimeve të hapura, kanë konstatuar llogaritë ndryshme me të dhëna të dyshuara të falsifikuara. Gjatë monitorimeve të këtyre llogarive janë konstatuar publikime të ndryshme në të cilat premtoheshin favore seksuale kundrejt pagesave të ndryshme monetare dhe menjëherë është organizuar puna për vënien përpara përgjegjësisë ligjore të personave përgjegjës të kësaj skeme mashtrimi kompjuterik. Pas një pune të mirë organizuar, u finalizua operacioni policor i koduar takimi, në kuadër të cilit u identifikuan dhe proceduan penalisht tre shtetas të mitur të moshave 16 edhe 17 vjeç. Të tre autorët krijonin llogarime të dhëna të falsifikuara të shtetasve të ndryshëm dhe me anë të postimeve në këto profile premtoheshin favore seksuale kundrejt pagesave të ndryshme. Administratorët e këtyre profileve kërkonin nga të interesuarit që pagesat të kryejnë në disa vendodhje të përcaktuara prej tyre. I merrnin parat pasi orientonin të interesuarit për vendet ku duhet të lihej pagesa dhe më pas largoheshin duke i bllokuar personat në llogaritë e tyre në rrjetet sociale ku ata komunikonin. Drejtoria vendore e policisë Tiranë fton qytetarët që nëse do të konstatojnë profile të tilla në rrjetet sociale, të paraqiten në sektorin për hetimin e krimeve kibernetike në drejtorinë vendore të policisë Tiranë.